Arjon Ibrahimovic. Në ndeshjen e fundit kanë shkëlqyer dy shqiptar, Ibrahimovic dhe Marvin Çuni, që prisin ta kishim sot në formacion, po ka kohë, i ri është. Jo, që... a ke informacion që ka lidhje me Ibrahimovic? Jo, tani, prandaj do ta pyes. Fillimisht dua njëherë çfarë është ky mbiemër, sepse në mediat italiane të gjithë nëpër rrjetin social X pyetja ishte, a jeni të sigurt që nuk ka lidhje me Ibrën? Unë do marrë një informacion nga sa miqtë e mi në Bosnjë, se në Bosnjë ka shumë Ibrahimovic. Po, është nga Prizreni, po, jo, Prizrenali. Flas nga mbiemri, se nga, në Bosnjë ka shumë mbiemra me Ibrahimovic. Sa probleme kemi ne me hy me këto shqiptarëve të shpërndarë? Nuk asocion asgjë me futbollistën e famshëm. Po pse ka Ibrahimovic? Çfarë? Historie. Po sigurisht për shkak dyndjeve të shumta që i ka pas, është edhe familja e tij, edhe ndoshta edhe bashkimit që i ka pas, nuk e di kështu sakt historinë, por që e di që ka është me prejardhje nga Kosova, është një futbollist që është duke u përmendur jashtëzakonisht shumë, një futbollist që është rritur me gjeneratat e Bayernit dhe shihet si një armja e kombëtarës së Gjermanisë, një futbollist i jashtëzakonshëm, edhe kanë bërë një dyshë shumë të mirë me Çunin në fazën e Çunit, kështu që po besoj nëse do ta ketë fatin dhe nuk do të lëndohet, Arjan Ibrahimovic do të ketë një sulmues që do ta mbajë ndoshta këtë mbiemrin e Zlatan Ibrahimovicit për të mos u harruar. Tani, një pyetje tjetër, Kosova e ka thirrë Arjonin apo nuk e ka thirrë, se Shqipëria trajneri Bush i bëri të ditur se i ka çuar një ftesë nga Shqipëria. Pra do kemi po, një betejë të radhës për të apo jo? Me atë sa di dhe kam informacione, ajo është deklaruar që do ta ndjejë kombëtarin e Gjermanisë, do ta pretë një farë forme. Kështu që nuk e dija, do të i mendoj alternativat e Shqipërisë dhe Kosovës. Këtë ka deklaruar, ka pasur e di tentativa edhe për Kosovës dhe për Shqipërisë, por është përcaktuar ndoshta pse edhe ka qenë fakt pjesë e grupmoshave të reja të Gjermanisë. Në disa cilë, kështu që momentalisht ai është në datëlindja 2005, që i bie 18 vjeç, edhe tani duhet të ketë ditëlindje, ndoshta pas nesër mos gaboj ka. Një Rashid se kemi ne, e morëm dhe ne një Rashid. Se mos ka në një Rashid tjetër, a e thuj pak. Arjon Ibrahimovic nesër një muaj është një kushëri i largët. 18 vjeç, është vetëm 17 vjeç. Kështu që ka kohë ai për të vendosur. Nuk morëm Rashidin e mirë, po kemi një Rashid tjetër më fjalë. Që e luam tu kemë, e di ti. Keni Rashidin e së armës. Edhe Bushi ishte